Unë të dëgjova, po më dëgjova pak. E pra të nga thujt i njëve, e të rinjës njërëzit. Një gazetar, mua më dhëmë. Të më thujt i mu. Një prokuror, i përmetit, brënda ditës, jep një masë arrest në burë, të nesme liron një publicist të një orë. Kjo është trumbetim. Jo, më le publicisit ti. Të lutëm. Publicisi është liruar për të futur prapë burë. Një drejtor policie, sepse drejtori jotë ka dalë në përgjim. Kjo është vuajtje. Nuk është vuajtje të një pëllere historie. Qa vuajtje? Ne vuajtje nga mungese për shtetë gjysor. Dhe ata njerëzit sot që kanë dalë në mungese për shtetë gjysor dhe të varfëris. Sukseset i din ata. Dashnorin e pushtetit e njofin gjithë. Pushtetit e shë pushtetit. Kam qenë dhe mund dikur dashnorin e pushtetit. Por ke qenë? Dakor, edhe jam tërhequr, edhe kam kërkuar falje me vetën time. Qa moshe? Mirë, si qa moshe? Qa moshe? Pikërish, të ndryshoj mund e ti, se ti ke bërë moshe madhore, unë e ke bërë kalama. Prit. Po të ka rënë lesh në politima, po shikoj profesionin në burtë. Me pushtetin bjen dashurit gjithë. Lejë të shirit një histori, po jemi tjetër punë të. E, të bje këtu.